Njerëzit që kanë libra në shtëpi kanë më shumë mundësi për të pasur më shumë të ardhurat në jetë, pavarësisht nivelit arsimor. Ky është rezultati një studimi nga ekonomistë të Universitetit të Padovës në Itali dhe të Bankës Europiane të Investimeve. Studimi i vitit 2018 nxjerr në pasë midis njerëzve me të njëjtin nivel arsimimi, më të suksesshëm janë ata që kanë më shumë libra jashkollor në shtëpi. Pasi librat ndikojnë në aftësinë e tyre për të arritur objektivat e ndryshëm. Ky studim përfshiu 6000 europian nga 9 vende të ndryshme të Evropës, si nga Danimarka, Suedia, Franca, Gjermania e tjerë. Rezultatet treguan se sa më shumë libra të kenë njerëzit në shtëpi, aq më i madh është probabiliteti që ata të kenë standarde më të mira jetese. Veçanërisht nëse ata rriten si fëmijë në një shtëpi me libra. Ky ndikim është më i madh se sa lloji i universitetit që personi ka ndjekur, dhe madje më i madh se gjendja ekonomike e familjes së tij. Me sa duket, leximi e bën njeriu më produktiv, edhe në jetën e tij profesionale. Prandaj pasurojeni bibliotekën tuaj miq, por mos harroni atë që është më e rëndësishme në këtë rast. Të lexoni.